takimi me Korab Lazanin, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Basketbollit, për të folur për një edicion të gjatë, të rëndësishëm të shumë ekipeve, si për meshkuj ashtu dhe për femra, por natyrisht edhe për aktivitetet ndërkombëtare që do të jenë në Shqipëri dhe jashtë saj. Sapo përfundoi kampionati kombëtar i edicionit sportiv 2018-2019, një kampionat i luftuar nga të gjitha skuadrat dhe kategoritë, ashtu siç ishin të rejat dhe të rinjt, ashtu edhe të rriturat dhe të rriturit. Respektivisht fitues të këtij edicioni ishin për të reja ekipi i Vllaznisë, për të rinj ekipi i Kamzës, për të rritura ekipi i Shoqatës Klubi i Basketbollit Tirana Femra, apo thënë ndryshe SHKBTF, dhe për meshkuj Super League i fituar nga ekipi i Goga Basket. Njëkohësisht në kampionatin kombëtar të kategorisë së parë, Eagles Tirana u shpall fituese e kategorisë së parë për meshkuj. Natyrisht, vëmendja më e madhe ishte tek dy finalet, tek meshkujt dhe te femrat. Ajo që u pa tek meshkujt kishte rivalitet të madh dhe prezencë tifozësh në këtë kampionat. Natyrisht, dhe te femrat kishte një lloj grinte dhe rivaliteti shumë të madh. Kampionati kombëtar i femrave të rritura u luaj neshja finale e play-offit nga dy skuadrat të Tiranës. Pra, si që thash, nga SHKBTF-ja dhe SHBTF. Janë dy ekipet të Tiranës që lujten mes tyre për fitimin e trofeut. Natyrisht, skuadrat ishin të impenjuar maksimalisht për titullin kampion. Pra, mos fundi, mos një periudhë gjatë kohore, titulli kampion kthehet në qytetin e Tiranës. Një gjë interesante në këtë kampionat ishte edhe finalja e meshkujve të rritur të Superligës, e cila u zhvendos në qytetin e Durrësit. Pra, në qofse në Tiranë kishim një derbi për fitimin e titullit për femra, për meshkujt kishim në Durrës një derbi i cili u luftu mjaft nga dy skuadrat e Durrësit, nga Teuta Basket dhe Goga Basket. Këto skuadrat e femrave, në qofse njëna fitoi Kupën e Shqipërisë dhe tjetra u shpall kampione, në qytetin e Durrësit u shpall kampione Goga Basket, por dhe ekipi i Durrësit, Teutës, fitoi Kupën dhe Superkupën e Shqipërisë. Pra, këtë vit, që është një diçka e veçantë, u shpërndan trofet si për femra edhe për meshkuj, çka tregon interesimin më të madh të gjithë anëtarëve pjesëmarrës në veprimtaritë tonë kombëtare, një mbështetje financiare nga burimet të lejuara dhe sponsor të veçantë në të gjitha kategoritë dhe moshat, çka u reflektu pastaj në ndjekjen e këtyre ndeshjeve nga sportdashës të shumë. Vlen për të përmendur dhe një fakt tjetër shumë i rëndësishëm. Në këtë kampionat pat një përfshirje të gjerë në të gjitha kategoritë të lojtarëve të huaj. Madje jo vetëm të lojtarëve, por dhe trajnerëve. Me të drejtë ngrihet një pyetje sikur nuk bën shumë këto të hujët që kanë ardhur. Por po të referohemi shifrave dhe fakteve, tregon që përqindja e lojtarëve të aktivizuar në Shqipëri nuk është më shumë se 13.5%. Çka është një në normat më të ulta të frekuentimit të lojtarëve të huaj nga ato vendas. Natyrisht që përfshirja e këtyre në kampionat ka një impakt pozitiv të jashtëzakonshëm. Besojmë dhe shpresojmë që do të jetë një nxitje në përgatitjen dhe në debutimin e lojtarëve shqiptar në të gjitha veprimtaritë tona që Federata Shqiptare e Basketbollit zhvillon. Statistikat zakonisht japin një mendim, nuk e di, të përzier, po të shikojmë ekipin kampion, ke vetëm lojtarë të huaj në ekip, nuk duhet një rregullore, një numër i kufizuar nga ana e federatës përse i përket huajve? Absolutisht që ka rregullore. Ne nuk kemi akoma komoditetin për të vuë kufizime. Fakti që kampionati shqiptar pat një nuancë tjetër, pak një bukuri tjetër, thjesht i bindun që këtë bukuri ja dhanë dhe lojtarët e ardhur pranë skuadrave. Ne akoma nuk e kemi, mendoj unë, por janë forumet ato që vendosin. Ne akoma nuk e kemi komoditetin për të bërë analizat e tilla. Nëse ne themi që janë 13.5% e lojtarëve të huaj që zënë vend kampionatin shqiptar, pra lojtarët shqiptar i kanë hapësinat më tepër se të domosdoshme për të debutuar dhe për ta fituar vendin. Sporti është garë dhe në garë lot më i miri dhe fiton më i miri. Pra ne, nëse duam të zhvillohen, duam ta shikojmë me pozitivitet këtë gjë,
absolutisht për të fituar një kampionat dhe për t'i dhënë zhvillimit basketbollit në Shqipëri thjesht dhe vetëm frymën e kampionatizmit. Kampionatizmi është, sepse vetë sporti është garë. Gjithsesi, do vi ndoshta edhe momenti që duhet të rishiku kuotat, duhet të rishiku mundësit, por janë forumet ato që vendosin. Personalisht për mu, nuk ka ardhë akoma koha për të marrë operacionet të tila, të cilët ne e kishim eksperiencë, nuk kishim lojtarë të huj, dhe pallatet ishin bosh. Tani jemi përballë një realiteti tjetër. Kemi lojtarë të huj, kemi trajnerë të huj, po duan të vinë në Shqipëri. Realiteti ka ndryshuar, pallatet po mushën dhe ti e shibinu që këto lojtarë të huj do të jenë referenca pozitive për ato që duan për më përparu, që duan më ecë përpara dhe që ndrojnë bëhen basketbollistë. Kemi edhe aktivitete tjera që nuk kanë përfunduar për sa i përket këtij edicioni. Natyrisht dhe ato janë të rëndësishme, pavarësisht sepse nuk kanë të njëjtën rëndësi si e finale e meshkujve apo e femra. Megjithatë, aktiviteti vazhdon. Natyrisht kanë marrë aktivitetet kryesore, por nuk ka marrë akoma gjithçka. Ne kemi në proces në fazën përmbyllëse të aktivitetit të U16-s për çuna dhe goca, i cili zhvillohet tash disa vite me sistem vajtëardhje. Ato do të përfundojnë me datat 7-8 të muajit qershor dhe pastaj më njëherë do të fillojnë përgatitjet për verën e basketbollit që kemi për të gjithë kategoritë dhe moshat. Ekipi kombëtar ka shumë aktivitete të rëndësishme për sa i përket basketbollit shqiptar, ndeshje e rëndësishme me Danimarkën dhe ajo tjetra me Bielorusinë. Ekipet kombëtare kanë një sezon të nxehtë që do të fillojë me U16-ën që do të organizohet në Shqipëri dhe U16-ën që do të zhvillohet në Shqipëri dhe do vazhdojmë me U16-ën vajzat që do të zhvillohet në Bullgari, me U18-ën goca që do të zhvillohet në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, me U18-ën djem që do të zhvillohet në Andorra dhe me U20-ën djem që do të zhvillohet në Portugali. Njëkohësisht në gusht do të grumbullohet dhe ekipi ka ndeshjet preliminare, ekipi kombëtar i meshkujve të rritur që do të zhvillohet me sistem vajtëardhje në kuadër të turit prap eliminator. Njëkohësisht ne jemi në periudhën përgatitore, një periudhë e nxehtë me vështirësi shumë plançe. Shpresojmë që do të kemi koordinimin dhe bashkëpunimin e duhur, veçanërisht për provimin që kemi në Shqipëri. Ne dhamë provën e parë se jemi në gjendje të organizojmë një Final Four të Balkan Ligës. Besoj që ishte një aktivitet i organizuar me sukses, por aktiviteti që kemi përpara është shumë më i gjerë. I U16-s djem është i veçantë në Shqipëri me iniciativën e presidentit Federatës Shqiptare të Basketbollit Zotit Ponari dhe me lobimin e fuqishëm të tij u arrit të merrej në Shqipëri një aktivitet i tillë. Pra është forma më e përshtatshme integruese që ne pretendojmë të kemi nëpërmjet basketbollit në aktivitetet europiane. Do të zhvillohet një aktivitet shumë i rëndësishëm për U16 në Shqipëri. A ka kapacitet në duhur Shqipëria të zhvilloj një aktivitet të kësaj rëndësie? Mundësit për një aktivitet të tillë janë të pranueshme. Detyrat që ka lënë FIBA për realizimin e kushteve të domosdoshme që të kemi pranë një kapacitet të mjaftueshëm, akoma janë të pazgjidhura. Shpresojmë që në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, me drejtorinë e parqeve dhe të rekreacionit të Bashkisë Tiranës, e cila posedon pallatin e sportit, dhe pse u tha që është shtëpia e lojërave me dorë për ekipet kombëtare, praktikisht është një objekt i ndërmarrjes së parkut të parqeve dhe rekreacionit në Bashkinë e Tiranës. Kemi ca probleme që me kalimin e kohës po kthehen shumë serioze për ne. Deri në gjysmë muajit tjetër ne do t'i kthejmë përgjigje FIBA-s për realizimin e atyre detyrave që edhe ju i keni paraqit në intervistat që kemi zhvilluar me ato kur bën vizitën në Shqipëri. Nuk jemi herët, por dhe nuk kemi pse alarmohemi, sepse janë detyra të realizueshme nëse do të kemi vullnet dhe bashkëpunim për çdo gjë. Kapacitetet intelektuale, kapacitetet sportive, kapacitetet
hoteliere dhe kapacitetet tjera dhe një të gjitha vullneti i onë si Federatë Shqiptare e Basketbolit me në ndërtimin e Zotit Ponari, janë që ne t'i realizojmë këto detyra me sukses. Por, asgjë nuk realizohet vetëm, e kemi të domosdoshëm mbështetjen financiare, qoftë nga shteti, mbështetjen logjistike nga ajo ndërmarrje që posedon pallatin e sportit, dhe nëpërmjet bashkëpunimit kemi shpresë dhe besim që do të realizojmë edhe këtë aktivitet me sukses.